Sad da ti tregoj, sad ću farajš Google Maps, da par ću farajš Šarzan. Google Maps është një servis i cilje mund të vizitot nga webi cilje janë kërkimin dhe shikimin e hartave geografike të një pjesët të madhe të tokës. Për shambull mund të kërkojmë restorante, hotele, biznese e tjerë. Për të hyrë në webin Google Maps, duhet të klikojmë se pare në Google Chrome. Pasaj, shënojmë Google Maps. Klikojmë atër dhe klikojmë Google Maps. Të paraqitet një hartë e cila na tregon vendodhjen tonë dhe mund lejon kërkimin e vendeve të ndryshme dhe navigimet të ndryshme. Për shembull, klikojmë në menu dhe kemi disa lloje të grafikave që paraqet hartën. Ne në këtë rast kemi map, por ajo që duket më reale është në satelit. Dhe ja, është shumë reale dhe mund ta vendosëm në 3D. Kështu po. Ja, kjo pika këtu tregon vendodhjen tonë të saktë, momentalisht ku jemi dhe jemi që jemi duke kërkuar në internetin tonë. Por ne mund edhe të kërkojmë vende të ndryshme, si për shembull, në Gjilan, klikojmë enter. Dhe këtë nga paraqitën disa fotografi, moti, dhe në dishka një paragraf rrët e Gjilanit. Por, ne kërkuam Gjilan, dhe zmadhojmë, dhe dëshojmë se kemi gjitha vendet e Gjilanit, që janë paraqitur në ekranin tonë. Përveç vendeve që mund të lypim ne mund të lypim edhe objekte biznesa, apo dishka tjetër. Për shembull, fabrika e ujit Ndeja. Për marrë këtë kërkem dhe ja ku na paraqiten fabrika ujit Ndeja. Ne këtë edhe mund të smadhojmë dhe të alivisim për të parë më afër dhe për të parë rrugën i cila po shkon te kjo fabrikë. Një karakteristikë dhe qantë e mafësit është se ne mund të orientojme edhe ta gjejmë rrugën tonë me letë për të shkuar të një destinacion. Për shembull, dhe direksione, klikojmë OK, dhe shkruajmë lokacionin tonë momentalisht, prej ku dëshmëm të nisim, për shembull, në Gjilan, për të na treguar rrugën deri në Prishtinë. Klikojmë Prishtina, dhe pasaj shoqet direksione dhe të na tregojë rrugën dhe detaje se ku të shkojmë në Prishtinë. Smallojmë. Dhe kjo është e gjithë rruga me që është paraqitur me vitë kaltërt nga Gjilane, duke shkuar në Prishtinë, është e gjithë rruga në detaje. Kjo është, sa i përket, mapit është një mënyrë e mirë për të kërkuar vendodhjen tonë dhe kërkimin e vendeve të ndryshme. E faleminderit.